Çfarë ka dalë në dritë nga mbledhja me dyert mbyllura e Partisë Socialiste? Përshëndetje Gjo, jo të gjithë pjesëtarët e mazhorancës mendojnë një lloj si kryeministri Rama apo si ministri jashtë detyrë Gent Saka, të cilët kanë deklaruar se nuk kanë përgjegjësi për një përgjigje negative që kanë marrë nga Brukseli dhe nuk duhet të japin dorëheqjen, ashtu siç dha dhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Ish ministri brëndshëm Fatmir Xhava i ka thënë zotit Rama që duhet të dalim me një vendim të kryesisë dhe po të kujtojmë fjalën e zotit Rama gjatë së dieshme, ai deklaroi dhe edhe si kryesia ata kanë vendosur që të vazhdojnë përpara të mos ketë një ndryshim, mos ketë një stopim të qeverisë së tij, por të vazhdojmë me reformat. Ndërkohë më jashtë ka qenë ministri i diasporës Pandeli Majku, i cili ka kritikuar ministrin Cakaj duke thënë që ka qenë gabim deklarata e tij, i cili deklaronte se kryeministri dhe ministri Cakaj nuk kanë premtuar hapjen e negociatave, ashtu siç kishte premtuar Zoran Zaev për qytetarët e Maqedonisë së Veriut. Por sipas tij ai ka deklaruar që ne do të jemi më konstruktiv, pasi shqiptarët presin hapjen e negociatave. Ndërkohë ish ministri i mbrojtjes dhe deputetja e Partisë Socialiste Mimi Kodheli ka deklaruar që ne jetojmë një sistem ku pushteti nuk dhurohet në tavolinë, por duhet të menduar dhe për moralin, pasi të japësh dorëheqjen sipas Mimi Kodhelit është një përgjegjësi morale dhe kujtojmë që edhe zoti Rama gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet lokale të 3 qershorit ka deklaruar se Partia Socialiste do të hap negociatën e Bashkimit Evropian, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur dhe nuk e dim nëse zoti Rama e ka fjalën për të mbaruar deri në fund të mandatit të tij apo e kishte fjalën për këto me 18 tetor. Gjithashtu pritet zhvillime të reja pasi është parashikuar një vizitë e presidentit Macron në Tiranë, një takim me kryeministin Edi Rama, por nuk ka një agjend të përcaktuar edhe si pas qeverisë e Francës nuk ka një agjend të përcaktuar në lidhje me vizitën e tij, nëse do të vizitojë Tiranë apo se do të ketë takim në një vend tjetër mes kryeministit shqiptar dhe presidentit Emmanuel Macron. Në kaq Fiorella, çfarë po ndodh me tryezën e reformës zgjedhore? U pa si një iniciativë që mund të rikthente palët në tryezën e dialogut për të reformës. Gjithsesi edhe opozita ka dhënë sinjale se mund t'i rikthehet protestove. A mund të ketë dështuar kjo platformë? Gjoj, opozita jashtë parlamentare po punon me një platforme paralele për reformën zgjedhore, ndërko Partia Socialiste kërkon që reformën zgjedhore të zhvilloj me dy shkallë, me dy faza, kur faza e parë është implementimi rekomandimeve të Osobe Odirit dhe pas të janarit të vitit 2020 të mendojnë për ndryshimin e sistemit apo për votën e emigrantëve, një premtimi dhënë nga Partia Socialiste për të gjithë emigrantë shqiptarë. Ndërko, kemi hasur në kundërshtin e opozitës që është në parlament. Zonja Ajdari ka thënë që nuk do të ketë reformë zgjedhore me dy faza. Ato kërkojnë ndryshimin e sistemit dhe gjatë ditës së djeshme ka kërkuar dhe zgjedhje të parakoshme. Ndërkohë, për implementimin e disa rekomandimeve të Osobe Odiri dhe janë dorëzuar dhe amendamentet e para nga ekspertët dhe ditën e njëjtë pritet të mblidhet edhe Komisioni i Reformës Zgjedhore, por më shumë gjatë se do të jetë mbyllur për mediat siç ndodhi dhe herën e kaluar. E qartë, Fiorella, unë falenderoj për këtë lidhje direkte.